Kjo është buka e vetme që rekomandohet të hahet nga mjekët. Shumë prej nesh nuk mund të heqin dorë aq lehtë nga buka, ndërkohë kufizimi i konsumit të saj është diçka e vështirë që të bëhet nga personat që janë mësuar me të. Megjithatë ka një lajm të mirë për të gjithë, meqense një kardiolog ka ndarë recetën që do ju ndihmojë të përgatisni një bukë të shëndetshme. Buka e rekomanduar nga kirurgu kardiak Steven Gert në Nebraska, i botuar në librin e tij Paradoksi i bimëve, mund të hahet pa kufizim pasi nuk përmban drithra. Sipas Dr. Gundry, është pothuajse bukë dhe nuk përmban gluten, grur ose tharm. Një fetë e bukës përmban 90 kalori, përbërësit që u duhen janë 2 gota me miell bajameje, 1/3 e gotës ose një lugë gjedhe me fara liri, gjysmë luge me krip, një lugë çaj me sot buke, një lugë çaj fara liri, gjysmë filxhani miell mistri, një lugë çaj uthulmulle dhe 1/2 e filxhanit me kos, një lugë gjedhe me çaj me gjalp dhe 4 vezë. Përgatitja e bukës bëhet njësoj si buket e zakonshme dhe pjekja gjithashtu mund të ofrojë një shije më të mirë.